Ish ministri jashtëm Ditmir Bushati u tregua kritik lidhur me qëndrimin e Tiranës zyrtare ndaj Kosovës. Bushati bën thirrje që qeveria shqiptare ta shohë Serbin me sytë e Kosovës. Janë dy komponentë shumë të rëndësishëm në politikën e jashtme, historinë dhe gjeografinë. Në aspektin historik kam insistuar dhe insistoj me sa ka mundësi që ne duhet ta shohim si Tiranë zyrtare Serbin me sytë e Kosovës, me sytë e shqiptarëve që kanë jetuar në ish Jugosllavi dhe procesi i shpërbërjes së ish Jugosllavisë nuk ka pse të përfshijë Shqipërinë. Për Shqipërinë është e rëndësishme avancimi i të drejtave të shqiptarëve kudo ku shkojnë dhe perspektiva euroatlantike e rajonit, thot Bushati.